Pak ditë më parë, qeveria shqiptare bëri me dije se Durrësi do të ishte një nga qytetet ku do të akomodoheshin shtetasit afgan dhe konkretisht në strukturat hoteliere. Por deri tani, asnjëra prej tyre nuk e konfirmon këtë fakt. Subjektet tregtare janë fokusuar te sezoni turistik dhe në asnjë rast nuk kanë përgatitur një hapësirë të dedikuar për këta emigrant. Jashtë mikrofonit, ata shprehen se deri në 15 shtator janë me pushues vendas apo të huaj, bazuar edhe në prenotimet paraprake. As Blutë e Durrësit nuk kanë publikuar ndonjë plan masash shtesë në lidhje me këtë zhvillim. Ndërkohë, është i papërcaktuar numri i tyre që pritet të mbrijë në vendin tonë. Por referuar deklaratave të kryeministit Rama në mediat e huaja, ai ka ndryshuar. Kështu, ditën e ndjeshme, kreu i qeverisë deklaroi për median italiane se do të vinë 3000 afganë në vend.